Bëni gjithçka që të kujdeseni për veten, bëni gjithçka që të lehtësoni vuajtjen tuaj dhe familjeve tuaja, bëni gjithçka që të na lehtësoni punën, bëni gjithçka që t'ja dalim, vendosini maskën, është kaq shumë e rëndësishme. Ky është apeli doktoresh Nevila Gjermenit, mesazhista e shpërndarë të HN, nga Ministria e Shëndetësisë Ogirta Manastirliu. Kam që dje në orën 7:30 që kam dalë nga shtëpia. Gjë që e bëj pothuajse çdo ditë në këto 5 muaj unë dhe gjithë kolegët tan. Është e lodhshme për ne, është sfilice për pacientët ashtu sikur edhe për ne. Bëni gjithçka që të kujdeseni për veten, bëni gjithçka që të lehtësoni vuajtjet tuaja dhe të familjeve tuaja. Bëni gjithçka që na lehtësoni punën, bëni gjithçka që t'ja dalim. Vendosni maskën, është kaq shumë e rëndësishme. Çdo ditë Ministria e Shëndetësisë poston mesazhe të ndryshme të mjekëve për të apeluar sa më shumë kujdes nga qytetarët.